Bu ja edhe këshir Farukun të funksionu. Jo, në bëj këshir kështu. Ti nëna, si të kanë. Jo, çfarë po fut. Sa arsye. Kush doni? Nis ne. Është problem, ja po letë të ndash granitin ashtu në një ke dhe na vjerani kështu që po është problem po. Granit të foli për boks, e thonë. Analizu përgjësi këtë gjirët, të cilat s'kemi posë mundësimi analizu për shkak rëthonave ndryshme. Mendoj se... Për shkak të votave, thuj i lirë. Për shkak të votave, po mas mirë, me thonë. Një gjire cila, po menoj, ka posë ekipe në këtë gjirët e funit, kur ka ngritje, sidomos mendoj që drita, dita ditës po vjenë në formën e vetë dhe po këthejet rezultateve. Sa i përket pjesës tepër në tabeles, ne gjithmonë në ndeshët e para, apo rundin e parë, kemi po ekipet cilat s'kanë qenë favorit edhe kanë qenë venën e parë apo dytin, më zgaboj edhe Flamurtari, kur ka i ka qenë shumë venën e parë, edhe ashtu edhe Arbria, po kështu në vazhdimësi kampionatit, po vjen shpreja ajo fundi litovre cilat nga dalë nga dalë po vjen duke ro. Në këtë rast, me gjithë problemet që i ka posë, nuk po thojme që s'ka cilësi edhe, nuk po dojme mja në lërësue rezultatë që i ka Drenica.